Miratimi reformës në drejtësi me konsensus të klasës politike apo me referendum do t'i mundësonte Shqipërisë hapjen e negociatave për antarësim me Bashkimin Evropian. Në një intervistë për Vision Plus, raporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein e përcakton këtë si reformën më të rëndësishme që po ndërmerr Tirana zyrtare. The Council asked the Commission to give an interim Këshilli ka kërkuar Komisionit një raport të ndërmjetëm për Shqipërinë dhe unë mendoj realisht se nëse miratohet reforma në drejtësi, kjo do të ishte një shenjë e mirë për Komisionin dhe unë shpresoj që negociata do të nisë së shpejti. And I hope that then the negotiations will start soon. Unë vërtet besoj se kjo të ndodh brenda një viti, me shumë gjatë pas verës, por unë nuk jam këshilli dhe nuk mund të them saksisht, por logjikisht do të ndodhte pas verës, sepse komisioni rekomandon, këshilli bën të njëjtën gjë dhe parlamenti ka qenë gjithmonë në krah të shqiptarëve. Ne i duam negociatat sa më shpejt jetë mund. We want these negotiations as soon as possible. Eurodeputeti Fleckenstein thekson se të gjitha palët duhet të mbajnë si pikë referimi raportin final të Komisionit Venecias me qëllim finalizimin e reformës. I see a common approach that they all want to implement to adapt. Në shoh një qasje të përbashkët të krerëve politik në Shqipëri sa i takon hartimit dhe zbatimit të reformës në drejtësi. Ka ende disa çështje të hapura, specifike që duhen trajtuar. Duhet të presim raportin final të Komisionit Venecias dhe mendoj se atë duhet ta mbajmë si pikë orientimi se si të vijojmë punën e mëtejshme. Shpresoj që në fund të mos mbetemi vetëm tek fjalët, por të realizojmë të gjejmë gjuhën e përbashkët dhe ta miratoni atë në parlament. Nëse klasa politike dështon në arritjen e konsensusit për reformën në drejtësi, Fleckenstein thekson se një opsion është referendumi. First of all, I think the justice reform is the most important reform. Së pari dëshiroj të theksoj se reforma në drejtësi është reforma më e rëndësishme për këtë shtet. Kjo nuk bëhet për ne. Nëse vërtet dëshironi të jetoni në një vend me më pak korrupsion dhe krim të organizuar, atëherë duhet të implementuar kjo reformë në drejtësi. Nëse klasa politike nuk arrin një marrëveshje, pse të mos mbahet referendum? Por kjo i takon caktuar nga klasa politike dhe nga njerëzit këtu në vendin tuaj. Kjo reformë është shumë e rëndësishme për të vënë pikë pyetje. Deri më tani, unë nuk kam takuar askënd që e diskuton atë. Në këtë intervistë për Vision Plus, eurodeputeti ka theksuar se Parlamenti Evropian do t'i kërkojë Komisionit të monitorojë zbatimin e reformës në drejtësi. Me 131 vota pro, juftoj gjithve të Duart Rokasë, mund qua dhe doktori. A i gjithashtu është ndalur edhe të miratimi ligjit për dekriminalizimin, duke e përcaktuar atë si te për pozitiv. Fleckenstein tha se tashmë Brukseli pret zbatimin e këti ligji. Eurodeputeti flet edhe për krizën e refugjatve, duke vlerësuar angazhimin maksimal të qeverisë shqiptare në përballimin e këtij fluksi emigrantësh me të cilët po përballet sot Europa.